Nuk do të marr më kohë sepse e di që je tejet e ngarkuar, por të lutem, duke qenë se është pyetja që bëhet më së shumti dhe mesazhet që vijnë më shpesh në telefonin tim gjatë transmetimit live, aq më tepër kur kam lidhje direkte me ty Anila dhe tashmë dihet që je një gazetare me burime tejet të besueshme. Ka arrestime të tjera? Kemi dy liderët e opozitës në kushtet e izolimit, ndërkohë që SPAK punon intensivisht, shohim eksponentë rëndësishëm të politikës që paraqiten çdo ditë në SPAK, janë poetojnë ngjarje vërtet të rënda, ndërkohë kurioziteti është kush e ka radhën. Po e bëj këtë pyetje bruto, ndonse tingëllon shumë e vrazh, sepse siç thotë edhe populli në burg mos pafsh as hasmin. Kjori, pyetjet më të zakonshme që më janë bërë mua si gazetare e aktualitetit edhe kryesisht vitet e fundit janë tre. A është i gjallë Ervis Martini, pyetje e parë, që gjithmonë dhe vazhdimisht ma drejtojnë këtë pyetje. E dyta është kush është peshku i madh që do arrestohet dhe tjetra është kush e ka radhën. Pikërisht kjo pyetja që ju bët së fundmi. Unë mund të them, Fiori, se kam thënë, askush nuk mund ta parashikoj më prokurën e posaçme SPAK, sepse drejtim shumë do me thënës në aspektin e hetimit të njerëzve të përfshirë me pushtet dhe këtu kam fjallën për zyrtarë të ndryshëm, i ka dhënë administrimi i bisedave në Sky, ETC dhe Enkro, të sjella së pari nga Franca dhe që ka hapur dhjetra hetime në drejtim të funksionarëve të policisë, edhe këtu mund ta them direkt, bëhet fjalë për çështjen, për shembull, për çështjen më të fundit që është çështja e ish-deputetit Jurgis Çyrbja, që përfundoi dhe është në arrest në paraburgim, por që ndërkohë janë duke u hetuar disa zyrtarë të tjerë, jo vetëm të policisë dhe po kërkohet verifikimi i tyre, po edhe të njerëzve të drejtësisë që kanë dhënë disa vendime të zbutura për njerëz të afërm të të kërkuarit Altin Hajri, njëri prej të cilëve ishte njëri shumë i afërt i tij dhe që qëndroi vetëm 20 ditë në burg për akuzën e armbajtjes pa leje, një precedent i cili nuk ndodh në raste të tjera dhe ne kemi parë vazhdimisht dhe për ju kam raportuar raste ku të çuditshme se si një individ u lirua sepse arma ishte artizanale, këtë kishte thënë shkencërisht policia, por që ndërkohë pati dyshime. Edhe duke se këto raste vazhdojnë të përsëriten. Pra do të ketë arrestime. Raste të tjera varet nga koha. Anila, unë të falenderoj shumë për kohën, për të gjitha detajet, informacionet dhe opinionet që ndave me ne. Gjithmonë kënaqësi të kem në breaking. Punë të mbarë. Dhe me këtë intervistë me kolegen Anila Hoxha, ne mbyllim këtë transmetim, do të shihemi sërish nesër, vazhdoni që ndroni me Top News.